Kur s'ka me gjithë të qenti, ma? E kam djerë shëtitje, Salsanu. Shëtitje? Po, se këto keken një rocë ku di unë më thonin që u stresoka shumë, a duket që ashtë holu shumë prej stresit. Aha. U stresoka shumë ka fazë, u duka me nxerë jo është për me kafshu në njëri, sa mu relaksu. Sa thonë? Pa. Si mu relaksu, ma? Pa, ma këshu dhe kua, i herë në 5 minuta, i banë si këshu si restart, si me thonë. Kafshu një herë dhe për 5 minuta nuk tanë, ma. Ashtu? Pa, pa. Po, ku e mori këtë, ma? Këtë e ka mori në Macedoni, Salsanu. Macedoni, e? Pa, për zonë. Ka kërë? Largë, fërë dhe ka mori. Pa, ja vlena, shumë akrobat. Ashtu, e? Pa, pa. Për sa një ke vlene? Ja, këtë se kam vlene, ma kanë falë. Ta falën? Po. Po, pëse ta falën? Ma falën se kishte kafshu të zotin. Po, si ka emri ti? Kjo e kua Pablo. Pablo? Pablo. Pablo? Oh, përshëndetje. Ashtë super inteligent, a e mëjnë vetë din. Qeka inteligent, shumë. Po, me qa ushtë jenë? E, këtë Salsanu me të thonë drejten e... me mish Salsanu. Me mish, e? Pa, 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 pa. Vetë mish? E kam frigoriferin rafsh me mish, këtë. Qa thua, more? Pa, për zote. Po, paske kap vetën mirë, tantë. Ja, ma, Salsanu. Mish, e? Frigoriferi i qenjve është rafsh me mish. I unë i vetëm uj, ku amrem. Si mo frigoriferi? Frigoriferi shpiz vetëm uj? Ja, më falë se trajta. Jo vetëm uj. Kena ndërët frigoriferit kam ode i loqe për qenë. Po pse ke shumë qenti, thamë, se the për qentë? Po kam kyte, kam edhe një atë trajtë se i tjere. Shi, shi që fora kërëpoti ta, shive, shi kur qështër një jetë rotë. Shive. Po, shi e dënë qenit, mo, zjerë më këtë, mo. Nuk dënë vënd, mo, nuk dënë vënd. Po, sa zjarë i qeka. Ure, po mirë. Kam me... Ke shumë qenë? Po, Salsanu, kam 3 qenë, kam 2 kuaj, 3 fmi, nusen, tonë lojet e kafshve i kam shpi. Po mirë, po tani, frigoriferi juaj, vetëm uj, qenë dhe plot, a jep një herë mishë, kalamajt, apo jo? Me thonë drejten tash, kanë fillu me folë, Salsanu, nuk i japë mishë. O? Pa. Po të që thonë? Po një herë i dhosh mishë, dolen të thonë në përloqë, në kohonë Bobi ushqim qenit. Jo, po jo. Po, qa huqa me e marë, thujti. Pse? Po më thote nusja, s'ke me e marë, ashtë qeni e gërë, jo s'pa merë, jo s'pa merë. Jo pa merë, jo s'pa merë, si s'pa merë, këtë më, po unë jam, të shtima, unë jam qeni këtu, vendusi unë e si, jo s'ke me e marë, jo ke me e marë. Nusja këshu, e? Po, për fundimisht më thasë gjithë dhe merë, tha, o mu, o qenin. Kësë gjithë dhe ti? Nusë e në marë, Salsanu, a nuk më shef me nusë për dore ta? Salsanu, një sekundë, një që, nusë e kohën tonë, Salsanu, këtë qenë se kohë kush, pra nejve, ja vlete rëziku. Pablo! Pablo, vaaa, mund të prek pak? Po, ti mund është me prek, Salsanu, po njëherë në 5 minuta ako atë kafshimin, so ako hi minuta shtes. Po, jo. Na të mirë tani, edhe, shioj qenin, hajde, përbasim, na të mirë.